Zoti Matia, urime për fitoren, jeni finalist për titull kampion. Ndonëse me rezultat të ngushtë, po e merituar këtë fitore? Mendoj me lojën që u shfaq në fushën e lojës, mendoj që ekipi e meritoi plotësisht fitoren, megjithëse ekipi bën një lojë të hapur, se vetë golet e shënuar edhe të pësuar normalisht na gëzuan edhe më tepër sepse i dhanë bukurinë ndeshjes, edhe pse kjo ndeshje ishte ndeshje shumë e rëndësishme. Mendoj që ekipi ka atë vazhdimësinë e kampionatit, sepse siç dihet me formulën klasike ekipi ishte kampion me 5 pikë para, kështu që edhe në Final Four mendoj që ekipi ka mbajtur këtë ritëm, sepse edhe në Fier bani ndeshje shumë mirë, pavarësisht barazimit në minutat e fundit. Edhe sot ekipi edhe pse gol në minutat e parë, prapë nuk u dorëzua asnjëherë në asnjë moment, u ngrit, shënoi edhe mendoj që bani lojë të bukur, ishte ndeshje që ja vleti për t'u pa, sepse ndodh shpesh që ndeshje të tilla kur janë kështu me eliminime edhe ekipet ndoshta nuk shfaqen mirë në fushën e lojës, por ekipi prodhoi lojë, shënoi gola, por edhe humbi raste, kjo është ajo për mu shqetësu, por gjithsesi jemi të kënaqur me atë që ekipi ka dhënë edhe pse është fund sezoni, duhet ditë edhe ngarkesat që kanë këto lojtarë si në kampionat ashtu edhe me ekipin kombëtar, kështu që është një ndeshje e mirë, një ndeshje që ja vleti për t'u pa. Të gjithë menduan se ndoshta do të ishte Gramshi kundërshtari i Vllaznisë finale, por surprizë kualifikimi i Partizanit, kundërshtarit tuaj tashmë në finale? Nuk mendoj se surprizë, ekipet kemi thënë, mas Vllaznisë mendoj që ishte Fieri për të konkurruar për kampion, sepse nga vetë investimi, nga vetë kontributi i dhënë futbollin shqiptar prej vitesh, ekipi Apollonisë e meritonte dhe finalen, por shorti e vuni përballë ekipit tonë, kështu që ishte një keqardhje në këtë aspekt. Kurse për sa i përket Gramshit me Partizanin, nuk e kam pa ndeshjen e dytë, ndeshjen e parë ashtu siç më thënë e ka dominuar ekipi i Partizanit, mendoj që ekipi Gramshit ishte një flluskë sapunit për këtë sezon. Ajo tregon atë investimin e gabuar që investojnë pa strategji, tentojnë me marrë ndeshje në forma të ndryshme, kështu që Gramshi ishte, ne ishte Gramshi, më mirë me thënë, sepse nuk mendoj që Gramshi duhet të jetë më në ekip, sepse janë historinë të përsëritën këto shpesh me futbollin e femrës që ndërtojnë ekipe për një sezon edhe nuk arrijnë asgjë, kështu që ishte histori e mbyllur mendoj për Gramshin se e tillë janë ato dhe tilla investime që janë pa asnjë lloj kriteri dhe pa asnjë bazë në futbollin e femrës, sepse duhet të theksuar me që më pyete për Gramshin, është një ekip që s'ka asnjë lojtar nga Gramshi, gjitha lojtarët i ka jashtë Gramshit edhe jashtë Shqipërisë, kështu që nuk është investim për futbollin e femrës, kështu që nuk na intereson Gramshi. Ne jemi përballë Partizanit, mendoj që duhet vlerësojmë ndeshjen edhe mendoj që ekipi ka ato objektivat e qarta që të fitojnë titullin kampion, sepse është objektivi i fillim sezonit dhe objektivi investum për të arritur. Ndaj Partizanit fituat lehtësisht në fazën e dytë në Reshit Rusin, Shkodër. Mendoni që do ta keni të lehtë edhe finalen? Ne gati nga investimi dhe nga puna e bame e kemi prap Vllaznia mund të ketë kundërshtar vetëm veten. Në kampionat shqiptar vetëm kur këto vajza po them kënaqen më shumë sa duhet ose kalojnë në eufori, mund ta dëmtojnë veten sepse nga vetë kualitetet që kanë ekipin, nga vetë puna e bame, nga vetë historiku i këtij klubit dhe nga ajo që ka dhënë për futbollin shqiptar Vllaznia në vite, jo vetëm te femrat, por kryesisht te femrat, nuk mendoj që kemi kundërshtar. Kundërshtar nëse janë ndërtojnë vetes. Partizani është ekip për të vlerësuar, do ta vlerësojmë sepse është një ndeshje tek ajo, por gjithsesi mendoj që Vllaznia është e sigurt drejt titullit kampion. Megjithatë, duhet të theksuar, ndeshja e parë gjysmëfinale, barazim në Fier, sot barazim deri nga fundi i takimit dhe 3-2 mbi ju. Mendoni se janë forcuar ekipet kundërshtare apo ka ndonjë rënie të Vllaznisë? Vllaznia nuk ka ra, kjo është e vërtetë, sepse Vllaznia ka kontingjentin e saj lojtare për dy ekipe, për dy formacione, por e thashë dhe ma përpara, Vllaznia, lojtarët e Vllaznisë janë ngarkuar me shumë këtë fund sezonit, për arsye edhe të ndeshjes të kampionatit edhe të kombëtarës, lojtarët Champions League kanë një numër të limituar dhe lojtarët nuk janë pafundësisht ndeshje që mund të zhvillojnë. Ndoshta edhe kjo euforia e shpalljes së ekipit kampion edhe ndoshta e mendojnë të lehtë edhe Final Fourin, por formula është ndryshe e ndeshjet finale me atë të kampionatit, kështu që ndoshta edhe presioni e bën se duke qenë se je ekip kampion dhe ty tash të hek titulli për momentin për 2 javë, i bjen që presioni të kalojnë me ekipin tonë, ndoshta edhe nuk i lejon lojtarët që dalin lojën e vet, por falë këtyre lojtarëve dhe kualitetit që ka ekipi, nuk e ka vuar asnjëherë në dyshim, edhe pse rezultati, ju keni mësuar me pa rezultate të thella të Vllaznisë, por sigur Vllaznia të mobilizon 100% ato rezultate janë përsëri dhe Vllaznia ka kualitetet për tjera rezultate. Finalen me kohë të rregullt, shtesa apo me penallti e parashikoni? Për ta fituar. Ne do ta vlerësojmë maksimalisht finalen, vlerësojmë edhe emrin e Partizanit normalisht sepse të vjen mirë që ka dalë një emër i madh i futbollit shqiptar. Kështu që respekt vlerësim për Partizanin, gjithsesi ne kemi objektivin tonë dhe është investimi për të dalë kampion, por gjithsesi jo për të pas euforinë përtej aty në limite, mendoj që ekipit nuk do të shkojnë asnjëherë në shtesë, në penalti, sepse janë objektivat për të fitu kampionat investime dhe një ndeshje që shkon në shtesë në penalti, bjen që të jenë shumë i dyshimtë dhe të jetë me frikë, kështu që ne do ta zgjidhim me siguri mbrenda 90 minutësit. Faleminderit. Suksese. Faleminderit për jush.